Kot fare tash jo mase. A kupto, o, o, me që e do ke dalë publik të folë, po ta them dhe publikisht. Kush je ti, o, vlla, kot del aty kur ka qenë me mu, qa ti, qa kush, qa ti, qa, ma tregoj vepër ti, qa. Kena ecë përpara, kena bo muzikë, s'kena pas sherre me asnjë, shumë mirë. Ti i ke shitë bythën prej udhëtim Dubai, mu sha nona e baba në sy tat në live, isha aty, s'të vje zor, Me ata njerëz që të kom njoftu unë, nuk të vje zor, unë familjen tate e takoj për ditë, e përqafoj nanën tane e babën tanë. Ku ka pas, ku ka pas, ku ka pidh motër që unë t'jem aty e të shahet familja jote. A kupto sa i pështirë je ti, po ça burrni, ça burra është Po si ka met burrni jure. Më vje keq që të paska djeg disi, po me që e gjej veten aty, po ta them publikisht. Po, nga gangster u bën e tiktokel, hec tash ti edhe leni live-et, postimi i fundit mu mos u përmendin live, kaq. A kupto, o, o, me që e do ke dalë publik të folë, po ta them dhe publikisht.